Një pem dekorative unap, 20 vjeçare, është rëzuar e thorës 4 e gjysëm 5 të mëngjezit. Erërat e forta kanë qenë shkak i rëzimit të saj, pem e cila fatmirësisht nuk krijoi dëmtime apo të lënduar, pasi në atë orë nuk ishte lëvizje për gjatë shëtitores. Luan Balla, inxhinieri ndërmarrjes të parqeve dhe rekreacioneve pranë bashkisë Pogradec, tha se dhe disa pem të tjera, të cila ndodhen në parkun e qytetit për gjatë shëtitores, janë planifikuar për ndërhyrje me prerje sanitare ose heqje fizike. Arsyeja e ndërhyrjes është vjetërsia e drurëve dekorativ, vjetërsia dhe rreziku potencial që ata krijojnë. Punëtorët e kësaj ndërmarrje larguan pemën e rrëzuar, e cila kishte bllokuar rrugën. Inxhinieri Balla bën të ditur se së shpejti do të fillojë puna për ndërhyrjen e heqjes së pemëve dekorative që krijojnë rrezikshmëri për komunitetin në shëtitoren e qytetit.